Është koha për të bisedë në studio, me gjithatë unë do doja që para bisedës të kemi një kronik, në fakt është bisedë dhe ajo, por e zgjeruar. Bëhet fjalë për një vajzë nga Kosova e cila jeton në Zvicër, është Saranda Maliqi, e cila ka pasur mjaft sukses e kohëve të fundit në Zvicër, madje ajo është duke konkuruar në Miss Zvicra dhe është finaliste në këtë gardë bukurie. Saranda flet shumë mirë Shqip dhe sigurisht që për pas që është në këtë gardë ajo edhe punon në një institucion komunal të Zvicrës. Se çfarë thot Saranda për pjesëmarrjen e saj në gardën Miss Zvicra? Ju sigurisht do t'i dëgjoni tani fjalët të cilat ajo i tha në sheshin 21 në terrasën e sheshit 21 ditën e shtunë. Kështë në jam finalistë të Miss Zvicra dhe kjo procedur ka fillu në 10 vitin e kalum, tash me 19 të 2014 është gjithja. Ka pas disa kriterje të ndryshme, për shembl edhe qëfar karakteri ki, kanë bo challenges, edhe kanë këshu normalisht edhe pak formin fizike, besoj që ato kriterja i këmbush, sepse tash jam finale, po. Kemi pas sfidat të ndryshme, për shembl në maj, vitin 2014, kena pas një akademi mise, quhet, Missing Camp, dhe gjithdo dit kena pas 2 apo 3 challenges. Njëra nga të challenges është për shembl ta kryosh vetë një ligjerat dhe ta prezentosh para njerës që janë nështë edhe politikone edhe pak ma lartë. Tash, për vitin e 2014 kanë ndru organizatorit e Miss Zvicrës. Ata theksojnë në gjdo intervjis që nuk shikojnë vetëm bukurin, por dojnë të gjenë edhe një karakter të veçantë, një karakter social dhe tjep diqka ma shumë se vetëm bukuri. Për atë arsye edhe që u titullu i ri Princess of Switzerland e ju vetëm Miss Zvicra. Tash edhe në fund gushi me 22 gusht kejna një shooting në Florida, në Tampa Bay. Edhe gjithmonë e di se ata shikojnë saksisht e qish përbën ato detyra sfiduese që në puna, detyrojnë në bo. Po i falemderoj edhe shumë fansave të mi që i kam në Facebook, më mbështesin edhe fansave në Kosovë që jetojnë edhe ata që jetojnë në Zvicër apo dikon tjetër, për një me jem shumë falemderuar për këtë. Dhe mund të me votojnë në 8 orë. Tash numrin që është për me votu nuk e kam ende, amo do të publikojnë në fanpage timin Facebook. Finalja do jetë në skejnë në Bernë, më 18 orë, si që tash, janë shumë shikues, ndoshtë ofër 5.000 njerëz që në shikojnë live atje, dhe prej gushtit, 31 gushtit më doket, është edhe një televizion për ne, në Satajnëse dhe Prozibën, ku mund të shikojnë se si që kemi bërë ato challenges që i kena pas në maj. Ajo të regohet tani në televizor, po. Unë edhe punoj edhe shkojnë në shkollë, unë jam zyrtore, si që thonë, e lartë në komunë, edhe i mësoj dy nxënësa që bëjnë pjesë praktike në komunë. E kom kryë shkollimin profesional në administratë publike edhe e bëj maturitetin si para pregaditje për studimet e matutjeshëm. Edhe moderojmë në një emision regional në Zvicër, sepse kam shumë hobi të moderoj edhe të shkruaj poezi. Besoj edhe unë se edhe shkollimi e
që shme thonë, edhe atë shkollë që kënë kry, janë pika pozitive edhe për jurorët që kanë me vendosë në fund kush bot në Zvicra. Do me thonë dy pjesë, edhe jurorët vendosin edhe publiku, se kush bot në Zvicra 2014, si ta kesh një shkollim të bukur, ajo është edhe pikë pozitive. Edhe një harë i falenderoj shumë dhe shpesoj që të mbështet një me tutje, shumë likes në fanpage, në Facebook dhe tani me 11 të torë shpesoj që ndo mbështesin të gjithë me votime telefonatë.